Banorët e fshatit Vërdov në lagjen e Ish Repartit ushtarak shprehin ankesën se në këtë lagje ka mungesë të kanalizimeve tura të zeza, ndriçimit dhe rrugës e cila është e jetë amortizuar. Prej vitesh në këtë rrugë nuk është bërë asnjë investim, edhe pse her pas here në këtë lagje janë bërë matje për sistemimin e infrastrukturës. Investimet janë kryer vetëm në disa rrugë kryesore dhe në lagje të caktuara. Kanali urave të zeza pranë shtëpive sjell një aromë të keqe për të gjithë banorët. Një nga banorët shprehet i shqetësuar se në ditët me reshje, urat e zeza dalin në sipërfaqe dhe ky është një problem për fëmijët të cilët luajnë në lagje. Këtu bën rreth 100 banorë. Po, tash për verë më ndav, si që shikoni juve, për hapen në terat vinë dhe mizat në për dalin në për rrugë, komplet ato ujë dhe zeza. Vire dhe fëmi lozin në për kanalet. Tash e po që për jashtë të ndav komplet jashtë kanalit dhe në për rrugët, dihet që do së murimi. Po, shumë e rrezikshme sepse kam shpinë e djalit, dhe ajo me fëmijë të vogël, tër pislliqe, tër mbeturina, tër ujrat e zeza, pa shumë erman, shumë erman, nuk dilet në borë. Taksat i kemi paguar, kemi bërë ankesë 2-3 herë. Përgjigjja ja, do bëhen, do vimë, do t'i shikojmë, dhe asgjë. Duam që të merren masat, sidomos tash i ja vjen ngrohet koha, nuk dilet në borë. Shumë e rrezikshme është për fëmijët, sepse ajo të nuhasi 30 gramë përpara shtëpisë. Zgudzon do të nxjerrësh fëmijën në borë. Ne kemi 20 vjet që jetojmë këtu. Dhe ky problem ka qenë i përditshëm. Kemi bërë një zgjidhje të vogël lart unë me këtë komshin përball, me Asiriu. Atje kemi vënë një tubacion deri aty. Kjo pjesa këtë ngelet siç e shikoni. As nuk është kujtuar asnjëri për këtë. Kemi bërë ankesa dhe e njëjta situatës prap. Kemi 20 vjet këtu, i kemi paguar të gjitha. Me gjerkohë si këtu mbushet me ujë qati e lartë, me kreu atje dhe deri këte, po dalin përsi. Kjo problem nuk është vetëm për banorët, por edhe për kalimtarët të cilët përballen çdo ditë me erën e të këndshme, si dhe me sëmundjet e ndryshme që mund të shkaktohen për shkak të urave të zeza të cilat janë në sipërfaqe. Administratori Alfon Soldashi, nëpërmjet linjës telefonike, na bëri të ditur se punime në çdo njësi të qytetit të Pogradecit do të nisin shpejt dhe se këto problematika do të marrin fund.